Muji dhe zana. Gjerë në lulet e rinis, gjeto basho muji, kish mbushur dheun me trimrit e tij. Kish gjuar e vrar trumba e gërsira shmali. Kish shtrir aq shumë armiq të ardhur nga deti e nga kralia. I kish dal zot vendit e vegjëlis. Gjithë krahina me ju të binën në krye, i këndonin trimërin e bujarin. Asnjë i huaj zguxonte të shkelte e të grabiste caqet e krahinës. Bashkë me të 30 kreshnikët e tij, muji çetonte shpesh në përkrahin e në përkrali. Gjertej në ato kotorret e reja dhe mëtej, brenda në sej dhe gjithnjë kthej faqe bardh. Ky ishte gjeto bashmuj. Eja dit shko dit, eja muaj shko muaj, eja mot shko mot, fundja i ardhi koha të martohej si gjithë bota. Një ditë, sa po zbardhi drita, era dielli majave, muji i hyp gjogut, kaptoi bieshkët e zbriti kralis të zër nuse. Zuri atë që i patën lëvduar, një vash të bukur shumë, të fisme e zanatore, ashtu siç i duhej derës së tij. Si e zuri këtë vash, muji u kthye në Judbin e mblodhi 300 dasmor. Të gjithë miq e shok të besës, të 300 ndritnin e vetëtinin, rrobet i kishin të arta, edhe shpatat krejt të arta, shigjetat dhe heshtat krejt të ngrira në ar. Të 300 i kishin kuajt balash e të shaluar me shalat të arta. Të gjithë ishin zotër të rinj, veç atij plaku thinjak që do t'i printe në të shkuar e kthyer. Ky plak ishte Dizdar Osman Aga Doravet, që vinte i dyti në qet, pas gjeto basho mujit. Ja që thot mujit dasmorëve për para se të niseshin për në krajli. Dëgjoni o krush dasmor, kur të dilni maj bieshkës, do të gjeni 3 mrizet mëdha. Aty ruajuni, mos lodroni, kini mendjen e mos u ulni të pushoni, mbani veten e mos fladiti gurrave, se në ato vende sillen rrotull 3 zana hidhrake. Mund të qelloj asohere të mrizoj në mrizeve e të fladiten gurrave. Mund të qelloj të ngacmoni e zëmëroni e pasaj ato s'do lën askënd të kaloj gjallë e shëndosh. Kështu i porositi mujit dasmorët, këta e dëgjojnë e japin fjalën se do të bëjnë siç ju thotë. Kur zbardh e bardha ditë, dasmorët shajlojnë mirë kuajt u hypin, i bien të lodrojnë bukur sa mahnite tër Judbina. Pastaj nisen me këngë e buj në përkrali, të marrin nusen. Kur dalin maj bieshkës, përmendin porosit e mujit. Presin me njëherë këngën e lodrimin, u zbresin urë të kuajve, i marrin për dore, ecin të heshtur. Nuk ulen askund, as gurrave për të pirë ujë, as hijeve për të mrizuar, as shesheve për të valluar, por shkojnë drejt te miku. Kështu kalojnë shëndoshe mirë majat e bieshkës, zbresin në krali në shtëpi të krushkut. Ky i pret mirë e bukur, ushtron të hanë të pinë, e i nxitë të frejnë. Kënga e vallja zgjati gjerë në mesnat. Kur zën të fike nyet e të zbardh e bardha dritë, dasmorët ngrihen, vishën e ngjishen, marrin nusen e nisen për Judbin. Këngën nuk e ndalin kërkund, lodrimin nuk e presin kërkund. O shtin malet e lugjet nga gazi e tyre. Kështu, gjerë sa sosin ato 3 mrizet e mëdha. Aty kujtojnë prapë porosin e mujit. Presin këngën, ndalin lodrimet, pushojnë vikamat. Po ja që thot ai plaku thinjak, Dizdar Osman Aga. Pa dëgjoni o krush dashmor. Unë kam qenë shumë herë krushk e kam kaluar shpesh këtej me nusat e re. Në këto mrize kemi pushuar, në këto vende kemi lodruar, në këto gura jemi fladitur, u kemi zbritur kuajve e kemi valluar. Nuk na ka ndodhur kurrë ndonjëherë ndonjë gjë e keqe. Pra, fillojani gazit. Me të dëgjuar këto fjalë, dasmorët spëjnë një hap më tej. U spresin kuajve, hapen mrizeve, nisin këngën të këndojnë, nisin vallen e vallojnë. Turbullojnë gurrat e kronjve, vënë shenja e qellojnë me heshta dhe shigjeta. Ushtojnë bieshkët nga gazi i tyre. Papritur, plas një udhurime shtërmadhe që të kallë tmerin. Krisin majat, fishkëllon era në përahe, bubullojnë e vurgullojnë bieshkët. Pastaj, në mes të krismave e fishkëllimave, dalin fluturimthi mbi majat ato 3 zanat hidhrake. Shkërfasin dhëmbët, nxjerrin ty me zjarr nga goja. Turen drejt mrizeve tek janë ndalur dasmorët. Sa të mbyllësh të hapë syt ato të 3, i shtangin krushit e i bëjnë gur bieshke. I ngrin kuajt e i bëjnë cunge rrahu. Aty ku një çast më parë gjëmonte kënga e vallja, s'ndihet më zë njeriu e hengëllim kali. Bunace madhe vdekje. Majat nuk kërcasin, era nuk fishkëllon. Mrizet, sheshet, gurrat mbeten të jeremitur.
Në mes të kësaj eremie qëndron vetmitare e habitur nusja e mujit. Veç ajo ka mbetur gjallë. Po s'di ç'të bëj, e s'di nga t'ja mbaj. Zanat hidhen, e kapin për krahu, e heqin dhe e shpihen me nxitim në shpellën e tyre. Thellë në bjeshk, ku s'ka shkelur këmbë njeriu. Aty e mbajnë robin që t'ju gatuaj drek e dark, t'ju mbush ujë të mos prehet asnjë çast. Gjeto basho muj, s'di gjë. Pret të vinë ta smorët me nusen. Pret, po këta s'duken, s'dëgjohen. Sa më shumë vonohen, aq më shumë ngryset muji. Mban vesh të ndjej këngën e hingullim kuajsh. Nuk ndjen asnjë, e merr me mend se ç'ka ndodhur. Dasmorët i kanë shkelur fjalën. Edhe pikollohet shumë. Ai e di se zanat e atyre trimrizeve janë shumë hidherake dhe mund të bëjnë të pabëmën. Pra zvonon shumë ai. Hedh kraqafe krahoshin me bukë mish, i hyp gjogut, merr bjeshkët për pjetë del në livadhe. E thot me vete. Çu bën vallë gjitha ata kreshnik të veshur me ar, me shpata të ngjeshur ari, me heshta shigjeta ngrirë në ar. Çu bën gjitha ata kuaj që fluturonin si era? Hedh syt rreth e qark e nuk sheh vetë gjë, gur e cungje. Afrohet e kqyr gurët e bjeshkës dhe i njeh pashenjës kreshnikëve të tij. Ja, ky gur i bardh i përngjan kryedasmorit si njag Dizdar Osman Agës. Ai Kuqaloshi, Ali Bajraktarit, mëtej një qej gjatë Butalin Talit, një tjetër Basho Jonës. Pastaj Zukut Bajraktar, Shaban Evi Madhit, Kazi Mehmet Agës, e kështu me radhë. Të gjithë kishin qenë mish e ishin bërë gur, ama nuse nuk e shef gjikundi. Hej, sa shumë i dhrohet muj. Mend lot krerësh, po ai është burr i fortë i matur. E mban veten, vret mendjen ç'të bëj që t'i ngjall gurët cungjet e t'i bëj prap njerëz dhe kuaj, siç kishin qenë. Nuk e ndal fare gjogun, nuk i zbret, po shkon tej e mëtej bjeshkët e shkretave. Kërkon pronjtë e zana, kërkon mrizet e tyre, kërkon vashën e vet. I kërkon po nuk i gjen askund. Futet thellë me thellë në ahishte ku syn rrezja e diellit, ku s'duket fare dritë. Shkon gjersa del në një krua me ujë të kulluar si loti i syrit. Aty e mban gjogun, zbret të pushoj pak. Kqyra hishten rreth e qark, asgjë kund s'duket ndonjë shteg, po vetëm derpë e prapë derpë. Lart mbi ahishte ngrihet një qet shtërmadhe veshur me barë të njom. Në nahisht sheh plot rregalla të zhgalitura nga lart. Ahet e moçën janë bërthyer deg më deg e nuk i lën vend as rrezës së diellit as flatet e erës. Mugërit, mendohet ky e thot. Këtu do t'jetë logu i zanave. Lëshon gjogun të kullos në ahishte, mbështetet buzkrojt, pret durimtar të vinë zanat për ujë. Kalojnë plot 3 ditë, s'piptin njeri. Sheh ka pruaj që vinë për ujë, por nuk e ngre harkun t'i gjuaj. Sheh kapojnë për ndëshkruar, por nuk i qellon. Ai s'ka ardhur për gjah, po ka ardhur përse ka ardhur. Në krye të 3 ditëve, ja tek duket në përdritën e martë, një vash e re me petka nusërie të bardha, me bulir krahut. Është e bukur si hëna e majit, po pik e vrer. Muji habitet e thot me vete. Ç'kërkon vallë kjo vash e re në këtë vend të shkret? A mos shoh vegim? Jo, s'është vegim. Vasha vjen afër e më afër. Atëherë, muji e njeh dhe i rreh zemra. Vasha me bulir krahut i afrohet krojit. E sheh mujin, por nuk e njeh. E i thot: "Mirë se të gjej o trim i ri. Mirë se vjen mor vashere." Ajo heq bulirën e matet ta mbush. Mos më pyet o trim i ri. Unë isha vashë u martova. Vash nga dere mirë madje. Ardhën krushit më muar nuse të më shpinin të burri. Dualëm në ca sheshe të bukura dasmorët i zbritën kuajve e janë muar këngë e valles. Zunë të shtien në shenjë. Në ato sheshe na dolën 3 zana hidherake. Ndofta dasmorët u shkelën sofrën tek hanin. Ndofta u atrubulluan ujrat që pinin. Ndofta u prishën gjumin tek flinin. Një zot e di. Unë s'di gjë më shumë. Atëherë krisën majat edhe fishkëlloi një herë fort në parahe. Duar ato 3 zanat, hukatën dasmorët e i bën gur. Hukatën kuajt e i bën cungje ahu. Unë mbeta e shkret në përshkretir. S'dija ç'të bëja. Zanat më zun robin e më shpun në shpellën e tyre që të më mbajnë për urdhërat. Tu gatuaj drek e dark, t'u mbush ujë, të mos prehem kur. Aty do të ri për jetë e motë. Robin, po të mos vinë do kush të më shpëtoj.
Ç'burr ke dashur të marrësh ti, moj vashëre? Si ja thon emrin? Unë e mjera u ndava nga nëna e tata, u ndava nga vllai e motrat, që të marr burr një kreshnik me zë. Emrin ja thon Gjeto Basho Muj. A e njeh ti, o Trimiri? Gjeto Basho Muj në Jutbinës? A ja ke ndier emrin? Muj nuk qesh e nuk ja kthen përgjigjen. E shikon vashën e bukur dhe e pyet. Po mua më njeh, moj vashëre? S'kam si të të njohun e mjera se nuk të kam parë kurrë, po kur të shoh e kujtoj fjalët që kam dëgjuar, ti më dukesh I tëri Gjeto Basho Muj. Atëre muj se mban dot e qesh me të madhe. Unë jam vetë më vashëre. Sa mirë më njohe besa. Po ti ne jeme vërtet bifisi, a më dëgjon të them një fjalë? Pasha të madhin që ri mbi hënë e mbi diell, pasha lumin që sundon tokë e qiell, atë që vrenj e kthjell. Të gjitha ato do të më thuash ti, muj, unë do t'i dëgjoj e bindem. Qoftë edhe sigur ta di se do të më pritet kryet. Jo, unë s'dua të priten kryet, se të desha e të dua. Unë do të përpiqem të shpëtoj ty e të ngjall dasmorët e mi. Po që të shpëtoj ty e miq, duhet ta di se ku e kanë fuqin zanat. Pra, kur të kthehesh në shpellë, u thuaj atyre që të mbajnë robin. Pashi mrizet ku mrizoni o zana mali. Unë e shoh se jeni shumë të forta. Po ku e keni ju tër këtë fuqi? A thua muj se do të më tregojnë mua zanat se ku e kanë fuqin? Ti vash mos e humb zemrën, e bëj si të mësoj unë. Tani dielli po merr mes malesh. Pas pak do të perëndoj krejt. Do të dalë hëna e do të bjerë ndër ahe. Zana do të mblidhen tek roji si për natë të hanë darkë në dritën e hënës. Kur ti afrohen ato sofrës, ti hiqu larg, mos ha buk, mos pi ujë. Zanave do t'i dhimbsesh e nuk do të hanë pa ty. Në atë çast po të dish se si t'ju flasësh, do të tregojnë të vërtetë. Ti u thuaj kështu zanave. Moj zana mali. Pashi bukën që po hani, pashi majat ku veroni, pashi mrizet ku mrizoni. Pashi gurat ku fladiti. Unë kam kaq ditë që po ri me ju e do të më kini këtu robin për jetë e mot. Pse s'më thoni pra se ku e kini ju fuqin? Kështu thuaj. Në qoftë se nuk të ngrafisin me njëherë, s'ka se si t'u shmangen mbeve të tua. Po edhe si kur të ngrafisin, unë prap s'të lë e do të shpëtoj. Nesër të pres këtu. Mirë muj. Do bëj si thua ti. Vasha, hedh bulirën kraut, I thot tu mirë mbeç mujt, hyn thellë në ahisht, muj e ndjek me sy gjersa shihet më. Pastaj del në lugjet e verdha. Vasha sos në shpellë. Ku vonove kështu moj nuse? E pyesin zanat. Gjeta gurat e trumbulluara moj zana, e prita gjersa të kulloheshin. Mirë pas ke bërë moj nuse. Perëndon dielli, del hëna e zbardh majave të aheve. Shtron vilar drite e lugjeve e qetave. Fryn një puhi e holl, formoi në gjethe. Shpeseria tu litet ndër deg, cicerin në përgjum. Kaprojnë të dalin për kullot e për ujë. Atëherë, zanat e malit nuk mënojnë. Dalin gurave të hanë e të pinë. Nusja rri në këmbë. U thyen buke u sjell ujë. Po vetë sulet të ngjyroj. Qëndron me këmbë krye ulur e pikëlluar. Zana e vogël e pyet. Moj nuse, po ti ç'keqes po ha buke s'po pi ujë? A mos je sëmur? Apo të kam marrë malli për njerëzit? Jo moj e mira e vogël, nuk jam sëmur e nuk më kam marrë malli për njerëzi. Se unë jam fort mirë këtu. Ju më doni, prandaj më mbani midis jush. Se po të mos më doni, to më kishit bërë gur siç I bët gjithë dasmorët. Po buka e ujit për mua për mua, gjersa të mos më përgjigjeni për një fjalë që dua t'ju pyes. Prandaj po ju betoj me be të madhe moj zonja Amali. Pashi bukën që hani, pashi majat ku veroni, e mrizet ku mrizoni. Pashi gurat ku fladiti, e dritën e hënës ku valloni. Pse s'më thoni dhe mua ku e kini fuqin? Se tani ju më kini motër. Unë do të ri këtu për gjithmonë. Vend më të mirë s'kam ku gjej. Motra më të dhemshura se ju s'ka në botë. Me të dëgjuar këto dy fjalë, të dy zanat e mëdhaja, hidhen e ngrafisin vashën e mirë, po shpejt hyn në mes ajo e mira e vogla. Zjat dorën e u mban gojën të mos e thon fjalën e keqe. U bret me të madhe. Zoti ju vraft, moj zanat më dha. Ç'të keqe mund të na bëj kjo vashë nusëruar e po e pa martuar? Sikur ti tregojmë se ku e kemi fuqin. Ajo është njeri, ne jemi zana. Ajo e dheut, ne të qellit e të dheut.
Ajo rëbin, ne zot resha. Na ka betuar me bet madhe e nuk i shmangemi dot fjalës. Se na ka thyer bukën e na ka sjell ujët. Duhet të tregojmë vërtetën. Zanat e më dha prapsen, shtangen. E vogla kthehet e i thot nuses. Dëgjoj më bi njeriu. Ne kemi 30 egra me bri të artë që kullosin në lugjet e verdha. Këto 30 s'ka zot e rob në botë që i shtjer në dorë, se janë këmbëshpeta. Vrapojnë thep më thep e hidhen krep më krep. Atyre u druhet edhe ujku edhe ariu, se i ngrinë me briret e artë. Po e zurin do kusht, mos qoftë e thënë, neve s'na mbetet fare fuqi. Nuk fluturojmë dot, nuk grafisim dot, bëhemi grari si gjithë graria. Sa po dëgjon këto fjalë, nusja vë buzën në gaz e hulet habuk, si nga hera. Kur mbarojnë së ngrënia, ato 3 zanat fladiten gurave. Mbledhin lule, i bëjnë kuror për të kurorzuar kryet, këndojnë e vallojnë. Hëna e yjet i shikojnë nga lart. Vasha e mujt i shikon nga poshtë. Lisat e ahet rinë të mungët. Kur mbarojnë këngën e vallet, 3 zanat zihen për dore e shkojnë fluturim si të prehen shpellën e tyre. Mbretëron heshtja. Kur nis dita, të çajnë terin e zanat flen gjumin e dheut. Nusja e mujt ngrihet, merr buliren e zbret në krua. Aty e gjen mujin që pret. Muji gëzohet kur e sheh. Qesh më të madhe dhe e pyet. A shpëtove pa ngrafisur muj vasha ime? E shpëtova e nuk shpëtova o muj. Po ti më kot më shtyve ty pes. Unë e di se je trim, po ato zana mali kanë fuqi më të madhe. E ku e kanë fuqin këto zana? Ma than po si. Më than, ne kemi 30 egra me brirë të artë, që kullosin në lugjet e verdha. Këto 30 s'ka zot e rob në botë që t'i shtjer në dorë, se janë këmbëshpeta, vrapojnë thep më thep e hidhen krep më krep. Atyre u druhet edhe ujku e ariu, se i grinë me brirë të artë. Po e zurin do kush, than ato, larg qoftë. Neve s'na mbetet fare fuqi, as nuk fluturojmë dot, as nuk grafisim dot. Të bëhemi grari si gjithë graria. Shumë më thanë muj, kështu po të them. Muj dëgjon urt, ku vendon edhe më urt. E mora vesh më e mira ime. Këtë punë ma lërmua. Ti ktheu prap të zanat, mos ki frik. Bëj sikur s'di gjë, unë do të nxjerrësh ndosh e mirë se ktemi. Do t'i ngjall edhe t'i bëj prap njerëz dashmorët që mi kanë shtangur. Pastaj do të bëjmë dancë të dytë e më të madhe se të parën, sa të tunen gjithë bjeshkët. Vetë zanat e malit do të nisen dashmore e do të sjellin me koçi të praruar gjertë e dera e kullësime. Vasha e shikon e habitur. Edhe i beson edhe si beson. Po i qesh buza kur dëgjon se vetë zana do të nisen dasmore e do t'i shpihen koçi të praruar të dera e burrit. Muj nuk e zjat shumë. I thotë ri me shëndet, i hyp gjogut e zbret në Jutbin. Aty qëndron në mes të sheshit dhe i bën zë tër krahinës. Ej, dëgjoni o burrat dheut. Ju flet gjeto basho muj, gjithë ata që janë gjahtar trima. Të marrin langojnë të zagaret e të vinë sonte në kullën time. Do t'u shtroj të hanë e të pinë shtjudoj zëmra. Nesër dalim për gjah bjeshkve. A dëgjuat, thot kështu e kthehet në kullë. Ther bera e shqera për dark, jep urdhër të gatuajnë bukë e ngurt e ndezin furrat. Sa po dëgjuan britmen e mujit, u mblodhen 300 gjahtar trima me 300 langojnë. E 700 e ca zagar i van mujit drejt në kullë. Na thire o muj, ju thira vlezre po si. Mirë se ardhat. Muj i pret me dorë në zemër. U shtron të ngrën e të pirë. I thot Halili të marr lahutën të këndoj. I zbavit mirë e bukur, nuk i lët mërziten. Kur nis të rëgti dita, ja se që thot muj miqve. Pa dëgjoni o miq gjahtar. Në lugjet e verdha kullosin 3 dhi me brirë të artë. Këto 3 dhi duat i zët gjalla. Do ta rrethojmë bjeshkën e do t'i ndjekim gjurma gjurmës. E këmba këmbës derisa t'i lodhim e t'i shtijem të gjitha në dorë. Mos ka boni t'i qëlloni me heshta e shigjeta, se po t'mi vrisni ja t'i plagosni, asnjë nga ju s'kthehet që ndosh një t'bin. Si të urdhrosh ti, ashtu do bëjmë, i thot gjahtarët. Pastaj muji i prin e i nxjerr lugjeve të verdha. Aty qarkojnë vendin e zënë pritat. S'lën shteg as për të kaluar zogun. Muji hyn brenda në rreth me shok këmbleht e langojnë e zagar. Shokët e tjerë mbajnë pritat. Bie mbrirë ta, pa pushuar. Gjahtarët i ndjekin dhitë egra këmba këmbës, gërgj më gërgj e qet më qet. 3 ditë e 3 net.
u turin tër bjeshka. Pas 3 ditësh e 3 netësh, dhit kapiten e përgjunjen pranë e pranë, varin kryet në tokë. Muji i zëtë gjalla, i mere i shpije në Judbin. I mbyll në katua, u shtije bar e gjeth bjeshke, i fladit me ujë kroj. Qehtarve u shtron prap të hanë e të pinë, u jep nga një dhuratë të mirë e i përcjell shëndoshe mirë. Po, ç'na ndodh atje në bjeshk? Papritur e pakujtuar, zanat e malit e humbasin tër fuqinë. Bëjnë të fluturojnë, s'fluturojnë dot. Shtatin e kanë shtëng të rënd. I thon erës të fishkëllojë nëpër ahet, era nuk fishkëllon. Atëherë kujtojnë e ndjellin dhitë e egra me brirë të ardhë. Dhitë nuk vinë. Dalin të kërkojnë lugjeve e krepave, mezi hedhin hapin. Dhitë nuk i shohin gjekundi. Nuk u andin erën e blegërimen. Atëherë, zana e madhe përpjek duart e thot: "Zana moj zana, neve na i kanë zënë dhitë." Nusja e mujit vë buzën në gaz. Pa dëgjoni t'ju them një fjalë, moj zana të shkëmbit. Gjeto basho muj ju dërgon falmshnet e ju thot: "Për ato nuse që më mbani robin, dhe për ata krush që mi keni bërë gur bjeshke, e për ata kuaj që mi keni bërë cungje rrahu, unë ju azura dhitë e egra e ju ambaj peng." Kur dëgjojnë zanat këto fjalë, bëjnë t'i hidhen nuses e ta ngurrosin, por nuk munden, sepse nuk kanë më fuqi. Atëherë, marrin me të qarë rrugët e Judbinës, jo shuturim si zana, por në këmbë, si grari. Gurët e cungjet u gjakosin këmbët, drizat u gërvishin duart, shkojnë në derë të gjeto bashu mujt. "Ti muj, na i ke zënë dhitë me brirë të artë?" "Unë jo kam zënë, e jo kam lidhur brenda në katua, i mbaj me barë të mirë e me ujë kroj." Atëherë zana e madhe i lutet me lot në sy: "Në dorën tënde jemi, o gjeto basho muj. Tani, ja na vra në vatrën tënde, ja na lëshogjën e gjallë, se ndryshe duhet të mbytemi, të hidhemi nga maja e shkëmbit. Ne do t'i ngjallim kruqit e do të bëjmë siç e ke pasur. Do t'ju japim kuajt për dore e do t'i nisim për këtej. Nusen do të ta sjellim me kolçi të praruar në derë. Do të na kesh këtu dasmore të para." Muj thot i qetë: "Unë s'dua të di fare për këta krush që po më thoni. As nuk më vëhet vonë për atë nusin që e kishi zënë robin. Le të rinë atje ku janë, krushit gur e nusja robin. Nuset e rej gjej kur të dua, në krahin e në krali. Po këto të ridhi unë si lëshoj dot, se gjithë të tillë s'kam zënë kur her tjetër, me gjithë që kam shkelur kryqet e rthor të bjeshkës. Kur të bëj dasën të re, do t'i therë për mish që të gosis dasmorët. Brirët e ardhë do t'i varë në mur të shdritin ditë e natë." Kur dëgjojnë këto fjalë, zanat vajnë e nisin e vajtojnë. Nisin gjëmën e gjëmojnë, sa i dhimbset edhe gurit edhe drurit. Sikur si janë zana por grari si të gjitha të tjera. Muj stundet fare. Atëherë, këputet nga shoqet zana e vogël, fshin lotët me flokët e ballit, i merr dorën muj dhe i jep besën: "Dëgjoj, o trim gjeto basho muj. Kur do herë që të jesh krushk e të kesh nuse për të sjellë mes peshkve, kur do herë që të kesh baloz për të vrarë, kur do herë që të dalësh për gjah, kur do herë që të duash vend për të lodruar, kur do herë që të duash mriz për të mirizuar, kur do herë që të duash të shtihesh në shenjë, ndalu gurave të freskohesh, ndalu mrizave të pushosh, ndalu shesheve të shtihesh në shenjë. Të japim besën se askujt nuk do t'i bëjmë të keqe, askujt nuk do t'i themi një fjalë. Ne me tonat, ju me tuaj." Muj gjendet ngushtë, e vret mendjen dhe u thot: "Zana jeni e zana qofshi. Po besa qof bes e fjala fjal. Dhitë e egra ju kam falur." Kthehet e i thret Halilit: "Halil, nxiru a dhit nga katoj." Sa po dalin dhitë nga katoj, zanat ndrojnë shpejt fytyr. Marrin prap fuqinë si më parë. Ato bëhen dritë e fluturojnë drejt bjeshkës e dalin lugjeve të verdha. Aty kërkojnë dasmorët gurve, kërkojnë kuajt cungjeve. I ngjallin përsëri, i bëjnë siç kishin qenë e u thonë: "Hajt, ngrini e shkoni, ju qoftu dhambar. Zbrisni në Judbin se ju pret gjeto basho muj." Ata fërkojnë sytë e thonë: "O, sa pas kemi fjetur në këto lugje. Nuk i kujtohet fare se kanë qenë gur bjeshke." Shkojnë e lahen në krua, fladiten mirë, u hypin kuajve. Ndërkaq, zanat e kanë vënë nusin e mujit në koçi të praruar, të mbrehur vetë dhe po e çojnë në Judbin.
Kur zbreshin në fushtër Judbinës, dasmorët ja nisin këngën e vallës. Muj dhe Alili dalin i presin. Atëherë, krisin majat e dëgjohen zanat që këndojnë shkëmb me shkëmb. Zana jemi, zana qofshim, besa bes e fjala fjal, dasmor e nuse të qofshim fal. Zana e madhe këndon në mal, zana e mesme këndon në shkëmb, e zana e vogël këndon mbi lisa. Zana jemi, e zana qofshim. Besa bes e fjala fjal. Gruaja grua e zana zan, zana diell e gruaja hën. Kështu këndojnë zanat e bjeshkëve, ndërsa në Judbin fillon dasmë e dytë më e madhe se e para. Gjeto basho muj, i mundi e i zbuti zanat hidrake. Liroi për jetë e mot lugjet e gurrat, mrizet e krishtat, livadat e rrahet. Ja u fali njerëzve.